Një tjeta, more vlezër. Një tjeta. Një tjeta. Ju kërkoja në qile dhe jate kjo gjeta në tokë. Qeti që nga kërkon me kaqja gjele? Bari jam. Po jo me dhite mija. Këto janë Niko Qomos. Po amërin si të thonë? Sotirë më quaj. Do më njihni. Thash vi dhe u me ju ma se bëjnoj plaqë. Ne nuk kemi dalë për të vjetër o sotirë. Na pas ke marrë vesh gabim. Po a jeni komita? Komita jemi, po ti që nge Brashnjar. Ne nuk luftojmë për plaçk, ne kemi dalë për këtë. Plaçk në Merera, kurse këtë nuk e nxjerr dot në pazar. Ata që luftojmë për plaçk, plaçk janë. Pa me jep akat pagur. Me jep. Di se që shkrojtur këtu? Kam shkruar emrin tim me sojak. Pse di të shkruash greqishti? Kam mësuar në qik nga prifti fshatit. Po shqipa di të shkruash? Jo. Po ti nuk je grek që flet shqip. Po je shqiptar që ke mësuar greqisht. Edhe shqipja jën shkruet. Ajo ka shkronjat e veta. Ja, shiko. Së, a, ja dhe oja, o, një rumbullakët, o, të, a, shikon, i, një vizë, ja, kështu shkruet emrit në Shqipë.